Gjdo herri në gati shmëri. Liri Ahmeti tashë 24 vjet është personi parë që u përgjigje telefonatave emergjente. E punën e saj në brigadën e zjarfikësve në Prishtinë e bën me përkushtim të plot. Punoj pe vitit 1999, që është përfundimi luftës që më punësu, fillova me këtë punë, është punë e mirë, gjithmonë kom punu punën e telefonistës, nuk kom ndryshu kur gja, shumë mirë, kom pas përgroje për familjes shumë, edhe që ajëm ka shtidhë me vazhdo ma tutje. Ahmeti është vetëm punëtore grua telefonistë këtu, me gjithatë është familiarizuar me ekipin e zjarfikësve. Jemi një shëshni një ekip shumë e mirë, vazhdojmë punoj 12 orë, 12 punoj sot, 12 punoj nesër, mandej 2 ditë pushoj, edhe jena busi një familje këto. Por gjatë punës në këtë brigad, Ahmeti është balafaquar me raste shumë të ndjeshme, të cila thotë se ka ndikuar emocionalisht tek ajo. Shumë ndikon të ne, shumë ndikon, kur marë thirjen dhe më tregor rastin çfarë e ko, normal që e një njëri e ka një farë, shpirtnisht e një në tonë, edhe normal që pak e ki një farë ezitimi, edhe kur të thushë e më këtyne, shkoni se qërto është rosë ose diqka, e ki aton trupi dridhet. E një në atë shumë është ka emocion të për i ndishëm, të për i rronështë. Por nuk janë të pak të rasët kur në qendër të rasim për të bërë shaka? Që ta është të mos fëmija e shkollave, po thirin zë zotin, shumë bu që kjo u kalë që të, u bu që të, që të rasët janë, kotë shkollave zakonisht bujnë ato. Po ma si shumë një e zhurë ma atë, edhe ato e automatikisht të dhinë që diqka nuk është hajgore. Liria kthehet në detyrë nga aty ku informohet për gjendjen në teren, punë kjo të cilën e bën me shumë vullnet për gati 24 vite.